Jemi rikthyer në studio. I ftuari i radhës është nga Austria, jeton në Gjermani, drejtuesi i organizatës Misioni është i mundur, me vizione strategjike për trupin e Krishtit për këto kohë. E gjithashtu është një mbështetës i shumë projekteve humanitare në vendin ton, ka ardhur në Shqipëri për të prezantuar librin e tij të parë nga gjermanishtja në gjuhën shqipe. Është pikërisht libri që kam në duar. Si arrihet uniteti. Ky libër është një broshurë studimi dhe për më shumë i ftuari ynë Petër Ishka do të na flasë këtë mbrëmje. Mirë se erdhe zoti Petër në studio. Welcome to our studio. Thank you. Është kënaqësi të të kemi këtu për herë të parë. It's a pleasure to have you here for the first time. Ti erdhe në Shqipëri për të prezantuar librin tënd të parë, të përkthyer nga gjuha gjermane në shqip. Si ndihesh për këtë? You came to Albania to introduce your book, translated from German to Albanian for the first time. How do you feel? Yes, it is a pleasure and it's exciting. Është një kënaqësi dhe është ngazëlluese. And it's a challenge because since 1 year I was looking for someone who can translate in a good quality. Është gjithashtu një sfidë sepse është një vit dhe më tepër që kam qenë duke menduar, duke pritur për të gjetur dikë i cili do ta përkthente librin në gjuhën shqipe. Because I have the impression this topic is also very important for Albania as it is in Germany. Kam përshtypjen që ky topik është shumë i rëndësishëm edhe për Shqipërinë. Po, është një temë vërtet shumë e bukur. Si është pritur libri në Gjermani kur doli për herë të parë? How is your book received when it was introduced in German for the first time? The reason for the book in Germany was a special conference for the Day of Unity. Libri im u prezantua për herë të parë në një konferencë për unitetin. You know, in Germany we have this Day of Unity where East and West Germany come together. Ne kemi një ditë në Gjermani ku Gjermania perëndimore dhe lindore vinë së bashku në unitet. And churches use this day as a kind of celebration also to show the unity of the churches. Dhe kishat në Gjermani e përdorin këtë ditë për të ndërtuar unitetin në mes tyre. And they invite me to speak about unity at this conference. Dhe ata më ftuan që të flisja për unitetin në këtë konferencë. And I was finished with the topic because always the same about unity. Ishte konsumuar shumë ky subjekt mbi unitetin në Gjermani. And for this I was asking the Lord, let me forget what I know and let me see it new. Për këtë e pyeta Perëndin dhe I thash, të lutem më bëj të harroj çfarë di për unitetin dhe më mësoj gjëra të reja. And the answer is now this book. Dhe përgjigjja e pyetjes sime është libri. Dhe unë uroj që ky libër të ketë të njëjtin impakt edhe këtu në Shqipëri. And I hope that this book will have the same impact in Albania. Yeah, the first reaction the main reaction in Germany was that a lot of groups and churches use it as a kind of handbook to bring unity into the little cells. Gjëja e mirë është që në Gjermani këtë libër e përdorin si një libër të vogël, të cilin e përdorin në përkisha për të mësuar për unitetin. Po. Zoti Petër, çfarë do thotë për ty unitet? What does it mean unity for you? Yeah, after I had this question, I realized that the main focus is the relationship to Jesus. Pasi e pata këtë pyetje, gjëja e parë që më vajti në mendje ishte marrëdhënia me Jezusin. I realized unity is not a question of doctrine and of tradition. Kam kuptuar se uniteti nuk është çështje doktrine ose tradita. The key point is if I have a relationship as Jesus told, as he has with the Father, with him. Është nëse unë kam një marrëdhënie me Jezusin, ashtu si Jezusi ka marrëdhënie me Atin. And I meet someone who has this relationship with Jesus, then we can have unity.
Dhe kur unë takoj dikë që ka këtë lloj marrëdhënie me Jezusin, atëherë ne kemi unitet. And in this moment, it's not so important if we have a different theology or a different style of worship or whatever. Dhe në këto momente nuk është e rëndësishme që të kemi teologji të njëjtë ose mënyrë adhurimi të njëjtë, ose të ndryshme. Dhe ku mendoni se ka zanafillin uniteti? Where is unity originated? It's a fruit of the relationship. If we talk about a body, so it is necessary that a part is on the body and not 1 kilometer away from that. Uniteti është çështje marrëdhënie me Perëndin. Nëse flasim për trupin, një trup duhet të jetë i bashkuar me të gjitha gjymtyrët. Një gjymtyr që ndahet nga trupi nuk funksionon. A fliste Jezusi për unitetin edhe çfarë synonte ai? Did Jesus spoke about unity and what was his purpose? Yeah, he spoke a lot of his relationship to the Father. Jezusi fliste shumë për marrëdhënien e tij me Atin. And special, we think that John 17 is the key chapter of unity. Dhe veçanërisht mendojmë se Gjoni 17 është kapitulli çelës për unitetin. And we think Jesus prayed for unity. Ne mendojmë që Jezusi u lut për unitetin. But as I was reading this chapter new before this conference, por ndërsa po lexoja këtë kapitull përpara konferencës, I realized that Jesus did not pray for unity. Kuptova që Jezusi nuk u lut për unitetin. He prayed for 3 things so that unity can happen. Ai u lut për 3 gjëra që uniteti të ndodhte. And these 3 points are important points in this book. Dhe këto 3 pika janë shumë të rëndësishme në librin tim. One point was to behold these people in my name that you gave me, Father. E para është që t'i ruash këto njerëz në emrin tim. And this has a lot to do with that we mostly are standing for some names like denominations before Jesus. Ka ndodhur që ne qëndrojmë ose kemi emra të ndryshëm, denominacionesh, përveç Jezusit. Then he prayed, save these people for the evil. Atëherë pika e dytë që Jezusi u lut është shpëtoi këto njerëz nga i ligu. Because the evil is totally overcome by Jesus and can only come with tricks to hinder us, for instance, to have unity. I ligu është i mundur plotësisht nga Jezusi, por ai mund të vijë vetëm me gjëra të ndryshme për t'i ndarë njerëzit e Perëndis me njëri tjetrin. So far as I understand, is unity such a central point that the enemy is very focused on that unity shall not happen in little groups, in bigger groups, and also in nations. Dhe për të ligun është shumë e rëndësishme që uniteti të mos ndodh, të mos ketë unitet në trupin e Krishtit, në familje dhe në marrëdhëniet me njëri tjetrin. And because of that he prayed, cover these guys from the evil. Cover or save. Dhe për këtë Jezusi u lut, mbuloj, shpëtoi këto njerëz që mi ke dhënë oat nga i ligu. And the third point is sanctify these people in the truth. Dhe pika tjetër është që Jezusi lutet që shenjtëroj në të vërtetën time. And my word is the truth. Fjala ime është e vërteta. Po, dhe pse mendoni se uniteti ka vlerë në trupin e Krishtit? Pse është e rëndësishëm? Why do you think that the unity is important for the body of Christ?
It's a very logical, simple thing. As I told short before, with these parts of let see our physical body. Është një gjë shumë e thjeshtë dhe shumë logjike, ashtu siç e preka pak më parë në lidhje me trupin dhe gjymtyrët. If I have an accident, car accident or something like that, and I lose one of my parts, and this would lay around at the street, it is not anymore a part of my body. Le të themi që nëse përfundoj në një aksident dhe humb një nga gjymtyrët e mia e cila është diku në rrugë, atëherë kjo nuk është më pjesë e trupit tim. And it's a strange statement if I say, if Christians are not in unity, they are not a part of the body. Është një gjë ndoshta e çuditshme që mund të them, por në qoftë se të krishterët nuk janë në unitet, ata nuk janë pjesë e trupit të Krishtit. It's not a kind of judgment or to make something bad. It's just a logical thing. Nuk është një gjykim, por është një gjë logjike. And because of that, Jesus gave such a focus on it as an example from him to the Father. Prandaj Jezusi u fokusua shumë tek uniteti, bazuar në unitetin e tij me Atin. And because of that, we really have to take this topic very serious. Dhe për këtë ne duhet ta marrim këtë çështje seriozisht. Because without unity, we play Christianity, but we are not body. Sepse pa unitet, ne vetëm mund të luajmë krishterimin, por nuk mund të jemi një trup i vërtet. Mbi cilin themel pra duhet vendosur ky unitet, dhe kur uniteti bëhet i dukshëm? Upon which foundation should unity be built, and why is it important? In my part of influence, I always try to focus on the relationship of two or three Christians or people. Kjo bazohet në shkrimin kur Jezusi thotë që kur 2 ose 3 janë në emrin tim, mblidhen në emrin tim, unë jam në mesin e tyre. Because you know that there are a lot of promises on these 2 or 3 if they are one. Janë shumë premtime në fjalën e Perëndis bazuar në këtë shkrim, kur 2 ose 3 mblidhen së bashku. If 2 or 3 pray in my name, në qoftë se 2 ose 3 luten në emrin tim, my Father in heaven will do it. Aty në qellor do ta bëj. But there are some points we are missing sometimes. Janë disa gjëra që ne i humbim disa herë. These 2 or 3 are not in one opinion. Këto 2 ose 3 persona mund të mos kenë të njëjtin opinion. They are in unity of spirit. Por ata janë unitetin e frymës. And in his name means they are authorized to use this name as a representance here on earth from the ruler in heaven. Dhe në emrin e tij do të thotë që ata janë të autorizuar të përdorin emrin e Jezusit që merr autoritetin nga qielli. And the other point is that the witness of 2 or 3 makes something clear. Pika tjetër është që dëshmia e 2 ose 3 personave krijon diçka tjetër. And so I recommend that we can start in marriages. Edhe unë rekomandoj që kjo fillon në martesë. If marriages can work in this spiritual relationship, in this witness of the Spirit, wow! Në qoftë se martesa bashkëpunon, është në unitet dhe ka dhe dëshmon për frymën, kjo është një gjë wow, një gjë e madhe. And my experience is if I travel around and I speak about this topic and I ask, how is it in your situation? I find out that nearly 80% of marriages have no functional spiritual activity. They are nice marriages, but they do not work in the spiritual function.
zbuloi se rreth 80% e martesave nuk është se kanë ndonjë unitet frymor, duken sikur janë martesa të mira, por në fakt në frym nuk kanë unitetin që duhet. This is a huge topic, so it's I don't know. Another point Ky është një subjekt I madh. Is this so-called 5 ministries in Ephesians. Por një pikë tjetër e rëndësishme është shërbesa, 5 shërbesat. This chapter has a lot to do with unity. 5 dhuratat e shërbesës One për Lord, kishën, dhe kjo flet për unitetin. one body, one baptism, and all this one. Një besim, një pagëzim. And then we read there are the apostles, prophets, evangelists, shepherds, and teachers. They are necessary to help you to come to the unity in faith. Dhe atëherë fjala e Perëndis thotë që ishin apostujt, ai u dha apostujt, profetët, evangelistët, pastorët dhe mësuesit trupit të Krishtit. And we need these 5 in the local situation, not in the universum. So let's come some specialists from US or one from there and from here. We need this in the local situation, that the unity in faith can be reality. And so this is very important. Dhe ne kemi nevojë për dhuratat e shërbesës në kishën lokale, nuk po themi në një diapazon më të gjerë, por në kishën lokale kemi shumë nevojë për dhuratat e shërbesës, 5 dhuratat që të funksionojnë mirë, që të sjellin kishën në unitetin e Krishtit. Zoti Petër, kur ka një përmbushje të unitetit në trupin e Krishtit, kush janë pasojat, qoftë në kishë, qoftë në komunitet apo në vend? What are the consequences of unity in the body of Christ, in the community, and in a country? As we read, if these 3 points Jesus prayed for happen, he said, then we see unity. And then the world will see. Nëse këto 3 pikat që ne I thamë më parë, që Jezus I lutet për të tijët, bëhen realitet, atëherë të gjithë do ta shohim të qartë unitetin në trupin e Krishtit. Normally, we do a lot of activities to evangelize or to make the church known and everything, and nothing happened. Ne bëjmë shumë aktivitete, zakonisht në kisha, ungjillizojmë, bëjmë konferenca tjera, por në fakt nuk duket gjë. But if we accept this as a clear message and become in unity in a city, por nëse e pranojmë këtë si mesazh, si gjën kryesore, unitetin, atëherë kjo do të ndodh dhe do të sjell pasoja në kishën lokale. If pastors are able to lay down her crowns, nëse pastorët janë të gatshëm që të lënë kurorat e tyre për tokë, and let the king be the king, dhe të lënë mbretin të jetë mbret, and they become a growing form of unity in a city, edhe ata bëhen një formë, një qenie që rritet në unitet në qytetin e tyre, the world will see by itself, bota do ta shoh vetë, without of all these expensive and whatever activities they are usually will be done. Pa pasur nevojë për shpenzime të mëdha dhe për aktivitete pompoze. And also a lot of other promises, the expression of the power Jesus has given to the body. Dhe gjithë premtimet që Jezusi I ka you dhënë, should experience. It should be make the difference. të gjitha premtimet që Zoti Jezus na ka dhënë në Bibël duhet të bëhen një shprehje e autoritetit të Tij, fuqisë së Tij në unitet në trupin e Krishtit. Këto janë të vërteta që do t'i vlen gjithë secilit, Petër, kushdo që do ta lexojë këtë libër. Kujt ja ke kushtuar ti këtë libër? Who have you dedicated this book? I have dedicated it to Ali Kurti, to a fatherly friend. It was my first
a personal connection to an Albanian man I met in Albania in January 2019, and so a hard relationship was created. Këtë libër ja kam kushtuar pastor Ali Kurti, i cili është personi i parë, është pastor dhe është një figurë shpirtërore në Shqipëri për trupin e Krishtit, dhe unë e kam takuar atë për herë të parë në vitin 2019. Ne e përshëndesim pastor Ali Kurtin, por ata që janë të interesuar, ku mund ta gjejnë këtë libër, zoti Peter? Where can people find this book? We have a website, and I think you will show it on the screen, and on the regular basis at Buch and on other places where you can get books in Albania should be available. Këtë libër mund ta gjejmë tek website-i, gjithashtu tek Buchi dhe qendra Stefan. Unë dua të falenderoj dhe shumë suksese. Faleminderit që e solle librin në gjuhën shqipe si arrihet uniteti. Faleminderit zoti Peter. I want to thank you for bringing this book of unity to the Albanian church. Thank you. Yeah, I thank you too for the opportunity. I falenderoj për mundësinë që më dhat. And I wish Albania to receive the message. Dhe uroj që Shqipëria ta pranoj këtë mesazh. It's a gift. Është një dhuratë. It's not a pressure. Nuk është një presion. It's nothing you have to do. Nuk është një gjë që duhet ta bëni. I think it's something the Spirit is offering. Është një gjë që fryma po ju ofron. It makes the church life easier. E bën jetën e kishës më të lehtë. And in special, it makes evangelization totally easier. Dhe e bën ungjillizimin akoma më të lehtë. And I think this is all what Christians like in Albania. Edhe besoj se të gjithë të krishterët e pëlqejnë këtë gjë. Të falenderoj, shumë faleminderit. Thank you very much. You're welcome. Si arrihet uniteti? Më shumë se kur në këtë kohë kemi nevojë për unitet së bashku, për unitet në trupin e Krishtit. Ishim me Peter Ishka, drejtuesin e organizatës Misioni është i mundur në Gjermani, dhe gjithashtu një mbështetës i shumë projekteve humanitare në vendin tonë. Kalofshi bukur, ne do takohemi së bashku javën e ardhshme.